Mbrëmjen e zonës kanë bërritur në aeroportin Nën Tereza 8190 dozat e vaksinave nga kontrata me kompanin Pfizer. Kryeministri Edi Rama, nga Rinasi, deklaroi se së shpejti do të finalizohet një marrëveshje edhe për një sasi prej 360.000 dozash të AstraZeneca me një shtet mik, por dhe kësaj here e mbajt sekret. Me një shtet mik jemi shumë afër, me shumë gjas në ditët në vijim, se kur nuk e kemi konfirmuar, po le të themi, në 10-15 ditët në vijim, unë do të bëj një vizit atje, dhe me shumë gjas, ne do të marim konfirmimin përfundimtar për sasin e 360.000 dozave të vaksinës AstraZeneca, që në ashtëdën e konfirmuar në nivelin, po themi, ministror. Në vështirësi për sigurimin e plot të dozave, kreu i qeverisë ka lënë shtek të hapur për vaksinën kineze dhe atë ruse. Sasit edhe për ato vaksina janë të kufizuar. Nuk i kemi këto vaksina në dispozicion dhe ne po i refuzojmë. Vaksina kineze është qartësisht e suksesshme. Lidhur me zhvillimin e fushatës elektorale në këtë kohë pandemie, a i kërkoj bashkëpunim nga partit kryesore. Të paktën forcat kryesore që janë në garë, të merren vesh që çfarë do bëjmë dhe si do bëjmë deri në 25 prill. Se mos harroni dhe gjë tjetër që është automatike që çdo shtrëngim masash do të interpretohet si një reagim diktatorial i Edi Ramës për të zvogluar hapësirën e fitimtarëve që po vinë për të marrë pallatin e brigadave për të ushtrirë në krevatin e perandorit. Kryeministri Edi Rama tha se objektivi është që fushata e vaksinimit të kryhet brenda 14 muajsh.